Shqipëria ka treguar vullnet për të përmbushur të gjitha reformat që nevojiten drejt rrugës e antarësimit në Bashkimin Evropian. Kështu ka deklaruar shefja e re politikës e jashtme në Bashkimin Evropian, Federica Mogherini, në cilësinë e ministres e jashtme të Italisë, e cila ka edhe presidencën e Bashkimit Evropian. Mogherini deklaron para Komisionit e jashtëm të Parlamentit Evropian se hapat e Shqipërisë në muajt e fundit janë të jashtëzakonshëm. We believe that Albania is a country that in the last months has performed incredibly. Ne besojmë se Shqipëria në muajt e fundit ka ecur në mënyrë të pabesueshme sa u takon reformave. Mbase vendimi i qershorit nga Këshilli Evropian ishte stimuli i duhur në këtë drejtim, deklaroi Mogherini. Sa i përket Maqedonisë, ministria jashtme italiane citoi problem çështjen e emrit, duke këshilluar përpjekje më të mëdha dhe negociata mes Greqisë dhe autoriteteve maqedonase. Mogherini përmendi gjithashtu edhe situatën e tensionuar politike në vend, duke bërë thirrje për dialog. Sipas Mogherinit, është ngërçi çështjes së emrit ai që sjell edhe problemet e brendshme të Maqedonisë. Ndërkohë Kosova dhe Serbia janë prioritetet e presidencës italiane. Shefja e politikës së jashtme deklaroi se dialogu mes dy vendeve është shumë i rëndësishëm, por nuk duhet haruar po kaq e rëndësishme është edhe zbatimi marrëveshjeve të arritura deri tani mes dy vendeve në Bruksel. Duke ju përgjigjur pyetjeve të 27 deputetëve, diplomatia tha se vazhdimi i procesit i zgjerimit të Bashkimit Evropian është në interesin e vendeve që janë në proces antarësimi fillimisht, por edhe të rajonit.